Të hënën në parlamentin nuk do të arritë të zgjedh presidentin e ri të Republikës pasi politika ka vendosur që të bëj kurban raundin e parë për hir të konsensusit. Negociatat me streshës socialiste dhe përfaqësuesve të dy grupeve parlamentare të opozitës, Fatmir Medion dhe Mesila Dodën, kanë dakordsuar që opozita të ketë më shumë kohë derisa të gjejë dakordsinë mes veti. Si që shof procesi, nuk besoj që do të ketë kandidat ditë në hënë. Dy grupet e parlamentare nuk kanë deputetet e nevojshme për të propozuar kandidat, por edhe PS, që e ka këtë mundësi, nuk pritet që të dorëzojë në kuvend deri me 15 maj kandidatin apo kandidatet e saj. Ne nuk duam ta vrasim procesin, kjo do të ishte pastaj kundërshtia saj që po flasim. Ne kemi rënë dakord që tulim përsëri. Mediu ka marrë rolin e negociatorit për të gjetur gjuhën e përbashkët mes vetë opozitës, pasi sipas tij Partia Demokratike duhet të përfshihet në këtë proces, por me një kusht, që kjo forcë politike të përfaqësohet e unifikuar. Të gjithë deputetët e opozitës duhet patjetër që të marrin pjesë me qendrim përbashkët dhe me kandidaturë përbashkët. Deputetët e PD-s, të cilët kanë dalë nga lista e Partisë Demokratike, janë më shpresë plot ndaj procesit të negociatave me socialistët. Presidenti i Republikës duhet të jetë një person thellësisht me eksperiencë politike. Edhe pse mendon që Partia Demokratike duhet të ulet në tryezë me socialistët, Enkeleda Libeja mbetet ende mes padakordsisë mes demokratëve dhe detyrimit kushtetues. Për këtë kërkon një tjetër garanci nga Partia Socialiste. E drejta për të propozuar, spaku i takon opozitës. Do duhet jetë një president i cili jetë antikomunist. Pres publikisht nga përfaqësuesit e majorancës të kenë qëndrimin e tyre. Dhe si shprite për para se të përgjigje Partia Socialiste, kundër Alibeja e reagoj deputeti demokrat Ervin Saljani me argumentin që nuk ka asnjë vendim grupi për kërkesa që janë dorëzuar majorancës.